pas shqetësimit të opinionit publik në lidhje me nxënësen me sindromën Down, ëmbla Ademi, në shkollën fillore bashkimi që ndroi kryetari i komunës së Gostivarit, Arben Taravari, në një takim me udhëheqësit e shkollës dhe me prindërin e nxënësës, u vendos që ëmbla të vazhdoi të ndjek mësimet bashkë me moshatarët e saj. Ne kemi siguruar asistente për ëmblën, e cila tash është më klasë 4 në shkollë fillore, dhe sipas miku tim Ilirit, prindit të ëmblës, praktikisht janë shumë të kënaqur prej asistentes, e cila tërë kohën është me atë, mundohet të punon. Përveç që kemi asistente për ëmblën, kemi angazhu edhe defektologe, e cila në pauza apo në periudha kur paraqitet ndonjë shqetësim ke ëmbla, punon posaçërisht, një orë ose dy orë në ditë. Prindi i ëmblës falenderoi Taravarin dhe shpreson që rasti me vajzën e tij të jetë i fundit në shoqërinë tonë. Shpresoj që do të zgjidhet dhe shpresoj që kjo do të jetë e fundit me këto fëmijë, jo vetëm për vajzën timen, por në përgjithësi. Kthimin në shkollë të ëmblës e ka mirëpritur edhe ministri i Arsimit Jeton Shaqiri. Vajzën nga Gostivari e kishin larguar nga klasa pas një peticioni të nënshkruar nga prindërit e nxënësve me pretekstin se ëmbla ka qenë agresive ndaj fëmijëve të tjerë. Ka filluar procedura e transferimit për në Kosovë e disa të burgosurve në rastin lagje e trimave. Ministria e Drejtësisë njofton se në proces janë përfshirë disa institucione, ndërsa pas mbarimit të procedurës në Maqedoninë e Veriut, do të njoftohen institucionet në Kosovë për procedurë të mëtejme. Shkupi do të respektoj marveshjen bilaterale për transferimin e personave të dënuar e miratuar në vitin 2020. Kushti për realizimin e transferimin të personave të dënuar si pas marveshjes bilaterale të nënshkruar mes qeverive të tri shteteve, konventave ndërkombëtare dhe konventës evropiane për transferimin e personave të dënuar e nënshkruar në Strasburg në vitin 1997 është njohja e akuzës dhe vendimi gjyqësor. Për ngjarjet e 9 dhe 10 maj të vitit 2015 në Kumanov, gjykata penale në Shkup në vitin 2017 i dënoi 37 persona me 746 vite burg, 7 për e tyre me burgim të përjetshëm. Nga të dënuarit, 16 për e tyre janë shtetas të Kosovës, 1 i Shqipërisë, 1 Gjerman, ndërsa të tjerët janë shtetas të Maqedonisë së Veriut. Vizitat e emisarëve special amerikan dhe evropian në rajon, si dhe interesimi i tyre për gjetje të një zgjidhje të qëndrueshme, vlerësohet pozitivisht ndër shqiptarët e Luginës së Prashevës, edhe pse ata nuk kanë bërë ndonjë përpjekje për të takuar emisarët. Megjithatë, mendojnë se pa përfshirjen e Luginës së Prashevës në procesin e dialogut mes Kosovës së Serbisë, nuk mund të arrihet një paqe e qëndrueshme në rajon. Shumë shpejt do të ketë një përcaktim të një argjente intensive të bisedimeve me Brukselin, me çfarë do duhet të arrihet një marrëveshje gjithëpërfshirëse e që do duhet të vendohet paqe të qëndrueshme dhe normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë. E kjo nuk mund të ndodhë pa përfshi në kuadër të kësaj teme edhe çështjen e Luginës së Prashevës. Nuk është vetëm ide e presidentit Thaçi, është koncept politik i shqiptarëve Luginës së Prashevës, mundësia e ndërtimit të një autonomie politiko-territoriale me drejt bashkimit me Kosovën, është një koncept politik të cilin ndojnë gjithë shqiptarët këtu. Me vetë faktin që Escobar, po sidomos profesor Shtetit të Bashkuar të Amerikës, por edhe zoti Lajça, kanë deklaruar se një marrëveshje e cila arrihet me vullnetin e profesorëve të qeverisë së Republikës së Kosovës, me profesorët e Republikës së Serbisë, do të jetë e pranueshme për faktorin ndërkombëtar. Unë shpresoj dhe shumë jam i bindur që edhe kjo temë do të jetë temë diskutimit. Do thotë ajo që ka propozuar para disa viteve presidenti Thaçi. Tri komunat e banuar me shqiptar në Serbi, Prasheva, Bojanovci e Medvegja, ka kohë që nga niveli qendror në Beograd, për ditë më shumë po zhvishen nga kompetencat institucionale të nivelit shtetror, të cilat përbarte në Vraj, Leskoc e Nish. Ndërsa shkalla e popullsisë tashmë kalon nivelin 70%, diskriminimi shtetror është më së evident në të gjitha sferat e jetës.
Kjo madje ndërvitje ka imponuar edhe organizimin politik si dhe kryengritjen armatosur të shqiptarëve të këtushëm, e cila është kurorzuar me një marrëveshje paqe në ndërmjetësimin ndërkombëtar, por që në fakt tash e 20 vite nuk është jetësuar. Ministria Serbe e Punëve të Brendshme në kundërshtim me kushtetutën e Serbisë dhe përkundër disa raporteve të organizatave më relevante ndërkombëtare, po vazhdon trendin e shlyerjes së shqiptarëve nga regjistri civil në tri komunat me shumicë shqiptare të Luginës së Prashevës. Ndërsa në Medveç, deri më tani sipas raporteve jo zyrtare janë shlyer më se 4000 qytetarë shqiptarë, hiç më mirë nuk qëndrojnë edhe dy komuna tjera, Bujanovci e Prasheva, e ku nuk ka një evidencë të qartë për numrin e shlyerjeve deri më tani. E kjo dukuri sipas kryetarit të grupit parlamentar të deputetëve shqiptar dhe bosnjak në parlamentin e Serbisë, Shaib Kamberi, është një legitimim i pastrimit etnik i cili ka ndodhur në vendbanimet shqiptare të Luginës së Prashevës. Kam cilësuar dhe sa herë publikisht se është një tentativë administrative e Republikës Serbisë, spari për të ndryshuar një artificiale strukturën e popullsisë në komunat e tona, dhe është një legitimim i pastrimit etnik i cili ka ndodhur në vendbanimet e Malësisë së Preshevës, Malësisë së Bujanovcit, në Medveç, në vitet 99. Pra një masë administrative e cila dhe me kushtetutën e Serbisë është ndaluar, që po përdoret për zvogëlon numrin e shqiptarëve të tjerë. Ndërprerjen e dukurisë së shlyerjes nga regjistri civil të qytetarëve shqiptar, i pari komunës në Bujanos, Nagi Parifi, e ka kërkuar edhe nga ambasadori i Organizatës për Siguri dhe Bashkëpunim Evropian. Por fatkeq, qeveria e Republikës së Serbisë nëpërmes të stacionit policor këtu në Bujanos, por edhe në Preshevë dhe Medveç, është e vërtetë që nuk ka ngadalësuar them trendin e shlyerjes së shqiptarëve nga gjendja civile, edhe pse ne kemi pasur disa takime në dimujt e fundit me ambasadorin ose bës në Beograd, ai na kam premtuar se nuk do të bëhet në të ardhmen shlyerja shqiptarve nga gjendja civile, po fatkeq kjo të ndodhë dhe shumë shpejt do kem një takim me ambasadorin e ose bës në Beograd për këtë qështje. Arifi ka kërkuar edhe nga kryeministri Kurti që të gjithë qytetarët shqiptar të cilët që pas luftës në Kosovë ishin detyruar që të zhvendosen kryesisht nga Malësia Bujanovcit, e të cilët Ministria Serbe Punëve të Brendshme i ka shlyer nga regjistri civil, të mundësohet pajisja me dokumente legjitime të Republikës së Kosovës. Nga ajo që thuhet nga Ministria Punëve të Brendshme në Bujanov dikon deri më tash, këto dy vitet e fundit dikon afër 600 qytetarë janë shlyer nga gjendja civile. Por gjithmonë duke u nisën nga e se këto vetëm janë fjallë të cilë të ata i thënë në publik, por shenime konkrete zyrtare nuk e. Këtë qështje e kam diskutuar edhe me kryeministrin e Kurti, ku kam kërkuar që ti mundësohet shtetësia e Republikës së Kosovës, atyre personat të cilët jetojnë përkohësisht në Kosovë, sigur se Serbia që po e mundëson dy shtetësi, dhe me thonë edhe të Serbisë, edhe të Kosovës, serve në Kosovë. Gjithmonë dhe komunisër që të respektohet parimi i reciprocitetit. Departamenti i shtetit i SBA-ve, Komisioni për Integrimi BES, Komiteti i Helsinkit dhe shumë organizatet tjera në raportet e tyre gjithë vitit e kaluar e kanë evidentuar si shkelje të rëndë çështjen e shlyerjes së qytetarëve shqiptar nga regjistri civil nga Ministria e Punëve të Brendshme e Serbisë, duke kërkuar ndërprerjen e saj dhe kthimin në evidencë të gjithë qytetarëve të shlyerë. Pas konsultimeve me ndërmarrjen publike, Parqet Nacionale të Madit të Zi, Ministria e Ekologjisë, Planifikimit Hapësinor dhe Urbanizmit, u dakorduan që kontrata për qiramarrjen e pronës në mes të kësaj ndërmarrje dhe shoqërisë ekonomike, Kriporia Ulqinit, të shtyhen për gjysmë viti. Siç njoftojnë nga ky resor qeveritar, janë siguruar masat kyçe të cilat mundsojnë funksionimin bazë të tërë sistemit në këtë park. Masa këto që përfshin mirëmbajtjen e infrastrukturës, restaurimin e pendeve dhe digëve të dheut, mirëmbajtja e regjimit ujor, përsjellja e numrit të zogjve dhe kontrolli gjuetis në territorin e zonës së mbrojtur, të cilët janë definuar në planin e veprimit për plotësimin e masave të fundit në kapitullin 27. Ndërkaq nga Ministria e Ekologjisë është thënë se me qëllimin e përmirësimit dhe rritjes së efikasitetit të kësaj të mire të mbrojtur natyrore, në bashkëpunim me shoqatat civile dhe ndërmjetësimin e ambasadës gjermane, përmes programit Eksperti Integruar, janë angazhuar edhe ekspertë në gjetjen e zgjidhjes optimale për administrimin e parkut të natyrës Kriporia e Ulqinit.